Shpend, një koment në lidhje me këtë që po diskutojmë. Do më thonë, pse Albin Kurti e riciklon të njëjtën krizë vazhdimisht dhe në fund fare të rihiqet siç rezulton edhe me rastin e fundit. Un kam mbajtur disa shtnime, po nëse do të jo, vazhdo patjetër, jo, mund të vazhdosh komentin. Kjo ishte parantezë për deputetin e nderuar. Në qoftë se nuk do kishin këto skenar në politikën e madhe të Kosovës, ajo që jepet media, do të detyrohej që media apo opinioni publik t'i kërkonte llogari për ekonominë, për shëndetësinë, për arsimin, ku Kurti ndoshta është më i dobti që ka pas një herë në gjithë të vitet të krijimit të shtetit Kosovës. Pra është një si thua është i diletant në shtetformim dhe në politikë bërjen në përmisimin e jetës qytetarve. Albin Kurti si shka ardhur me një protagonizëm teorik në politikën shqiptare, ky lloj protagonizmi teorik i mbarsur apo i krijuar edhe nga filozofia politike Demdemaçit me Ukshin Hotin e shumë intelektual të kulluar të Kosovës, në përballje me realitetin që ta dikton politika në vetvete, po sfumohet. Sepse është në politikën e madhe. Politika e madhe bëhet midis atyre shteteve cilët janë kontrollorët e rendit politik në botë, cilët ruajnë stabilitetin. Dhe neve nuk duhet ta heqim kur nga analiza faktin që stabiliteti botëror është i cënuar, në mos nuk është ndryshuar. Pra është në këtë kontekst e gjitha më thua. Absolutisht po. Në kontekstin e një shikon, më gjërë se sa. Në kohë paqe, ndoshta të sjellja e shteteve të bashkuara të Amerikës, apo edhe vetë bashkimet Europian, do ishte pak më e but, apo pak më soft. Do kishin filluar atë diplomacin soft power. Por, në kushtet kur Europa është para një kërcënimi real të një fuqie rajonale në qofë edhe botërore si Rusia, atëherë duhet mblidhet gjithë konglomerati i elitës politike europiane, duhet të jenë në një emërues për bashkët dhe duhet t'i ajornojnë politikat e tyre. Dhe kjo do të thotë që nuk duhet ketë përplasje midis blokut. Dhe Serbia në sytë amerikanëve, po edhe të europianëve, është pjesë e Ballkanit Perëndimor. Pra është një shtet që si shqiptarët, si Kurti, po edhe vetë Vučići nuk mund t'i shmange dot. Sepse integrimi i Ballkanit Perëndimor do vi paketë